Kombëtarja shqiptare do të luajë dy takime miqësore ndaj Kilit më 22 mars dhe Suedisë më 25 mars. Përgatitjet për këto dy ndeshje do të nisin të hënën më 18 mars, teksa trajneri Silvinjo ka publikuar sot edhe listën me plot 26 lojtarë të grumbulluar. Përsa i përket fortës, janë në të njëjtat futbollist Etrit Berisha, Thomas Trakosha dhe Elhan Kastrati. Në mbrojtje rikthehet Marash Kumbulla, i cili i ka lënë pas edhe dëmtimin e rënd dhe gradualisht po merr minuta me klubin e tij të Sassuolos. Emrat e tjerë që përbëjnë repartin e prapavijës janë Berat Gjimshiti, Elseid Hysaj, Ivan Balliu, Enea Mihaj, Federic Veseli, Jon Mersinaj, Mario Mitaj dhe Naser Aliji. Ashtu si në port, edhe në mesfush janë të njëjtët lojtarë: Ylber Ramadani, Kristjan Asllani, Qazim Laçi, Keidi Bare dhe Nedim Bajrami. Ndërsa në repartin e sulmit ka risi, por edhe rikthime. Trajneri Silvinjo ka vendosur të thrasë për herë të parë në kombëtare sulmuesin Arbër Hoxha, i cili aktivizohet me Dinamon Zagreb në Kroaci. Në kombëtari rikthehet edhe Rey Manaj, i cili po zhvillon një tjetër sezon shumë të mirë me klubin e tij në Turqi. Pjesa tjetër e lojtarëve që përbëjnë edhe repartin avancuar janë Taulant Seferi, Myrto Uzuni, Ernest Muçi, Jasir Asani, Arbnor Muçolli, Sokol Cikalleshi dhe Armando Broja. Trajneri Silvinjo do të dalë në një konferencë për mediet nesër më datë 16 mars ora 11 në shtëpinë e futbollit për të folur në lidhje me listën dhe dy ndeshjet miqësore të Shqipërisë ndaj Kilit dhe Suedisë. Grumbullimi i lojtarëve do të nisë që të dielën në Tiranë me futbollistët, të cilët do të përfundojnë më herët edhe impenjimet me skuadrat e tyre, ndërsa grupi lojtarëve do të jetë i plot të hënën më datën 18 mars. Seanca stërvitore do të zhvillohen në shtëpinë e futbollit, ndërsa të enjtën kuqezind do të udhëtojnë drejt Parmës, aty ku më 22 mars do të luhet edhe ndeshja e parë miqësore ndaj Kilit në stadiumin Enea Mihaj, duke nisur nga ora 20:45, thuhet në njoftim. Pas fidës me Kilin, kombëtarja do të luajë një tjetër përballje miqësore me Suedin. Kjo ndeshje do të zhvillohet më 25 mars në stadiumin Friends Arena të Stockholmit në Suedi ora 19:00.